Secili prej nesh ka më shumë se një sozi diku në planet. Gjenetisti spanjoll Carles Laueza Fox, një nga ekspertët më të njohur në botë për ADN-n e lashtë dhe evolucionin njerëzor, trajton në librin e tij më të fundit Identiteti, ç'mund të na tregojë ADN-ja për veten tonë, paradokset e identitetit njerëzor. Në një intervistë për El País, ai shpjegoi se gjenet mund të zbulojnë shumë për prejardhjen tonë, por nuk përcaktojnë se kush jemi. Ai flet gjithashtu për njerëzit që duken pothuajse identik, pa pasur lidhje gjaku, për privatësinë e ADN-s dhe për mënyrën se si gjenetika mund të keq përdoret në politikë. Ju thoni se personaliteti është si koha, dim ta përkufizojmë derisa dikush na pyet çfarë është. Identiteti është shumë më kompleks nga sa e mendojmë. Nga familjat e kombi, apo kontinenti, gjenetika na shtyn të pyesim se kush jemi, por shpesh i kërkojmë ADN-s përgjigje për gjëra që ajo nuk mund t'i shpjegojë. A mund ta ndryshojë gjenetika mënyrën se si e shohim veten? Po, sepse ndonjëherë zbulon gjëra të papritura për prejardhjen tonë. Ka njerëz që zbulojnë se paraardhësit e tyre ishin pjesë e komuniteteve për të cilat nuk ishin ndjeni, por probabiliteti për të trashëguar tipare nga një paraardhës i largët është shumë i vogël. Prandaj ADN-ja nuk tregon domosdoshmërisht historinë që presim të dëgjojmë. Ju keni studiuar njerëzit që kanë sozi, çfarë zbuluat? Analizuam gjenomet e njerëzve që duken jashtëzakonisht të ngjashëm edhe pse nuk kanë lidhje familjare. Pam se ndanin variante të ngjashme të gjeneve që ndikojnë në strukturën e fytyrës, por surpriza ishte se kishin ngjashmëri edhe në sjellje, zakone, dieta dhe madje në prirje si pirja ose jo e duhanit. Pra ngjashmëria shkon përtej pamjes jashtme. A ka secili prej nesh një sozi diku në botë? Pothuajse me siguri po, nëse marrin parasysh 8 miliard banorët e planetit dhe kombinimet e mundshme të gjeneve që formojnë fytyrën, probabiliteti është shumë i lartë që secili prej nesh të ketë më shumë se një person që i ngjan jashtëzakonisht shumë. A mund të krijojë kjo probleme? Patjetër, po jetojmë në një shoqëri ku kamerat dhe programet e njohjes së fytyrës përdoren gjithmonë më shumë. Mund të ndodhë që dikush të ngatrohet me një person tjetër. Është një sfidë që po bëhet gjithmonë dhe më e rëndësishme me zhvillimin e teknologjisë. Në librin tuaj thoni se edhe binjakët identik nuk janë kopje të sakta. Studimet më të fundit tregojnë se pasi ndahet embrioni, ndodhin mutacione të vogla, mesatarisht binjakët identik ndryshojnë nga njëri tjetri në rreth 5 mutacione. Ndonse në disa raste mund të jenë edhe më shumë, pra edhe ata nuk janë plotësisht identik. A ka mbetur diçka nga privatësia kur bëhet fjala për ADN-n? Jo aq sa mendojmë. Nëse një i afërmi juaj ka bërë një test gjenetik dhe të dhënat ndodhen në një bazë të dhënash, është e mundur të identifikoheni edhe ju, edhe nëse nuk keni bërë kur analizë. Kjo ka pasoja të rëndësishme etike dhe ligjore. Çfarë mendoni për testet komerciale të ADN-s? Shumë prej tyre japin interpretime të thjeshtuara dhe të dyshimta. Kur dikush ju thot se jeni 10% viking, kjo nuk e ka kuptimin që njerëzit mendojnë. Janë modele statistikore mbi prejardhjen, por jo etiketa historike apo biologjike. A ekziston rreziku që gjenetika të përdoret për qëllime politike? Po. Edhe kjo ka ndodhur edhe më parë. Identiteti kombëtar, etnik apo racor shpesh është përdorur për të justifikuar ndarje dhe konflikte. Në realitet gjenetika tregon se popullsitë janë përzgjedhur vazhdimisht gjatë historisë. Kjo nuk mbështet idenë e popujve të pastër. Ju shkruani se identiteti ynë nuk ndodhet në qelizat tona, çfarë doni të thoni. Shumica prej nesh do të harrohen pas 2-3 brezash. Ajo që mbetet nuk janë gjenet, por mënyra se si kemi jetuar dhe se si kemi ndikuar tek të tjerët. Është shumë më demokratike të përcaktohesh nga veprimet sesa nga trashëgimnia biologjike. Në fund të fundit, identiteti ndërtohet nga zgjedhjet tona dhe jo vetëm nga ADN-ja.